Ai, unë kam thënë këtu në emision, domthonë dikur dhe dikush ka që ishte çik frankofon, domthonë më tha që ja tha nuk ndrojnë tha pjesa politike tha ke Mbappé, po një nga 7 kushtet që ai s'është sot në formën që është pikërisht edhe ka qenë mendja përpara psikologjisht. I dakord tash i hiku, po tani është vrarë ai, është coptu, i shkreti, nuk ka çfarë bën më domethënë. I topi ra kokë dhe u tua. Ai ka pas një vit shumë vështirë me Parisin. Ne kemi e mbani mend shumë mirë domethënë që tani ishte se fuste një marrëdhënie shumë e keqe me ta. U dëmtua me gjurin edhe me shpinën në fillim të qershorit, pak vetë e din domethënë. Nuk ka bërë përgatitjen e saktë me ekipin kontrast nga çka qeni dëmtuar në fillim, pra nuk është ai, duket që nuk e ka ritmin. Ku kërkon vetë tash ndryshimin e kemi parë domethënë që nuk është më ai që duhet. Ka një gjë tjetër që harrove, ka qenë tetor 2023 pa marr rrogën. Ka hapur një proces gjyqësor po 100 milion euro që i takojnë midis rrogës dhe bonuseve. Po, kështu që është njëri i shqetësuar. Po bujt te Griezmanni tani. Megjithatë, megjithatë respekt e shumë për maman e Mbappé, e cila ndryshon shumë nga mamat tona. Për shumë, mamaja ime, për shumë, do shte Edi, ajde shpirt bëjt dhe tyre, se s'ka pa njëri harë nga futboli. Urdo. Unë Mbappéa. Që urdo, ka qënë të torë për Marokën. Kam dhe unë hëtë madhe për të thyre, thyë Mbappéa. Fatjet.